je mirë i kthyer, do doja të ndaleshim të flisim fakt për situatën e tensionuar në Shkodër pas ngjarjes së rënë të ndodhur ku mbetën 4 viktima. Pas ende pikpyetjet janë të mëdha sa i takon autorëve të ngjarjes, por mbi të gjitha edhe pasojat që ka sjellë e gjitha, ku nuk është se kanë munguar komente nga forcat politike, por ndër të tjera duhet thënë se ditën e djeshme është bërë me dije edhe viktima e 4. Zoti Basha, zonja e tij flutura humbi jetën po atë ditë që ndodhi ngjarja, teksa në luftë për të mbijetuar nuk ja ka dal as bashkëshorti i saj. Kalimtarët rastësor në atë ngjarje të rënd ku, siç u thash, numri i viktimave shkon në 4. Me mua në studio është Aida Topalli, gazetare. Aida, faleminderit që jemi me mua sot. Arben Hajdermata, gjithashtu e kam në një lidhje direkte dhe avokatin Sajmir Visha. Ju përshëndes shumë të dyve. Faleminderit për kohën. Faleminderit ju. Për para se të shkoj tek Aida për të diskutuar edhe me pamje edhe me video filmike ku duke të gjithë ngjarja, dua ta nis me ju avokat vetëm 2-3 pyetje për t'ju lënë të lirë se e di që do vijoni me agendën tuaj. Zoti Vishaj, në një situatë tensioni në Shkodër, në një situatë ku duket sikur shumë njerëz janë duke heshtur, a ka fuqin prokuroria e ati qyteti të marrë në dorë situatën për ta zbardhur? Janë marrë persona në pyet, janë shpallur persona në kërkim, ka pamje dhe video filmike, ju si e shihni? Nuk, unë ditë them, përveç që është jo ngjarje rëndë, po është lurit se kjo që ka ndodhur në Shkodër, ajo që i gjenë të pa pregatitur janë drejtorie policisë apo komisarat i policisë, të cilët janë momentet e fundit të ndërko që nga Ministria e Brëndshme apo Drejtori Përgjithshëm i Policisë janë në tentativa për të konkuruar drejtor të rinj. Ne nuk kemi shansë për të humbur, për të dhënë konkurim drejtor të rinj, se sa ata që janë aktualisht që e njohin situatën në të cilën ata drejtojnë, si Shkodra, Tirana, Durrësi, pra nuk fillon nga një tim, nuk fillon nga prokuroria, fillon nga vendi i ngjarjes, nga kqyrja, nga informacionet që kanë organe ligjzbatuese, edhe përfundon pasandaj cilësinë e provës në prokurori apo në gjykat. Në rastin konkret, ajo që unë shikoj si pesimist, është që mos funksionimi i drejtorisë policisë. Ndërko që nga ana tjetër janë hapur 30-40 vënde për të konkuruar të rinjë. Ne s'kemi nevoj për drejtus të rinjë, se sa kemi nevoj për ata specialist që e njoj mirë realitetin, si në Shkodër, në Vlorë, në Fierë, Durrës, Elbasan. Nuk kemi përse ne të t'jeqi mëndin gjithë drejtusve që konkuroni për të mbushur letra dhe ndërko që krimi lurëzonë. Është një krim që po lurëzon, kemi ndërkohë që drejtuesit janë dorëhequr edhe nuk kanë më interes në atë që sa do që interesi më i madh i qytetarit është që të zbuloj sa më shpejt këto ngjarje për t'i vënë përpara përgjegjësisë. Po ndërkohë ku qytetari është dhe eshtja ne na vret njësoj si armë zjarrit, atëre ne do vojmë, e kemi fajnë betë. Kush duhet të mbante përgjësi, apo qëfar mund të bënin më shumë autoritetet në atë moment që ndodhi e gjitha? E di pse e bëj këtë pyetje, sepse dua të kuptoj më shumë lidhur me një dediku kallëzim që është bërë nga njëri prej viktimave, ku është marrë një kërcënim javë më parë në pedonale në Shkodrës, ku ka pasur një tentativ për ta eliminuar, por ka ngecur arma në mosgabojnë në moment të fundit dhe nuk është kryer. Tani, qytetari shkon dhe bën kallëzimin, Bushati, Arlind Bushati, nuk merret asnjë lloj mase, pra mund të bënte diçka policia, mund të bënte diçka një forcë tjetër, një institucion tjetër, apo si? Këtë po të sqaroj. Në këto momente që ndodhet policia e shtetit, nuk ka interes për të rënduar personalisht provat, apo kallëzimet, apo ngjarjet, sepse të gjithë drejtues të policisë kanë dhënë dorëheqje.
dhe nuk interesohet për zbardhjen e ngjarjeve të kaluara. Ata kanë hallin e vetes tyre për të riembaruar në detyrat të reja. Jo, s'kan me interese, e di shumë që drejtori i Shkodrës nuk do të qëndrojë më në detyrë, do lëvizin në një rreth tjetër. Jo, ai nuk ka kandiduar fare zoti Vishaj për në garën për drejtorin Qerku, kështu që qartë pra dua të besoj që e ka vlerësuar dhe këtë pjesë, por se ngatrohemi ndonjëherë dhe themi vetëm policia, po këto ai dashë këtu, është këtu zoti Vishaj. Këto do janë referuar në prokurori. E para, të lutem, E para është eshtja. Eshtja qytetare. Kjo është e para. E dyta, vetë familjarët çfarë interesi kanë për hetimi që nuk para tregojnë. Sidomos në pjesën e Veriut, bepron akoma zakoni që ka të bëjë me gjakmarrjen. Dhe nuk tregojnë asnjë lloj interesi për policinë apo për prokurorinë. Jo më në gjykatë, se në gjykatë nuk përfundon asnjë rast. Dhe kemi mbi 20 të vrarë, në këtë lloj eshtje që familjarët e dinë. A ka kontroll policia në Shkodër ndaj këtyre akteve apo jo? Atë po të sqaroj. Po pra. Kontrolli si në Shkodër, në Tiranë, në Durrës nuk varet vetëm nga policia. Policia nuk mund të qëndrojë një individit që ka probleme. Policia mund të ketë informacione bashkë me organe ligjzbatuese, se ka 10 organe ligjzbatuese, të cilat kanë informacionin bazë dhe bashkarisht promojnë sigurinë e atij territorit bashkiak apo prefekturës. Po deri në këto momente, derisa nuk kemi zbardhje, nuk ka dashamirësi. Nuk ka dashamirësi, okay. Nuk ka dashamirësi nga qytetarët, nga familjet që kanë në rolin e viktimës në rastin konkret, por dhe nga organet, sepse janë... Pse, mund bëjnë diçka familjarët? Familjarët e din, familjarët i din të gjithë çdo vepër penale që ka të bëjë në lidhje me jetën e personit, sidomos vrasje, plagosje të kësaj kategorie, i viktima e di nga ka ardhur. Di dhe personat, i di gjitha. Mirë, dhe ata. Okej, kjo është mërë, ndërsi se familjarët e dinë se kush ka kryer aktin. Është vërtet kjo që thot avokati, sepse sa herë që merren në pyetje, qoftë më fal avokat, lutem. Vazhdo Ajda. Sa herë që familjarët shkojnë të merren në pyetje, qoftë ato të viktimës, s'ka gjë leta përfundoi avokati, sepse i shkon zëri me vonesë avokatit, prandaj nuk e dua këtë lloj pauze. Po avokat, përfundoje. Edhe një, në qoftë se familja e viktimave nuk ka interes, tregon që ka kemi një prokurori të dobët dhe një polici të dobët, sepse sa do të zbuloj prokuroria apo policia, kur familje viktimës është kundër, sepse mendon të zgjidhi vetë, atëre kjo çështje do të zgjasi. Aq më tepër që ne po hyjmë në një fushat elektorale, kur rendi është i dështuar. Të gjitha dhe politika nuk e do këtë. Nuk të gjërë, sepse nëse do venë, nuk e do askush të umbin jetë të pafajshëm, si qishë në e qifti me motor. Për ne thashtë nuk është gjari rëndë për shëlluritëse të ikit tjetëri në punë e vetë, që s'ka asin loj konflikti fare, kurse në rasin konkret, sa do informacion të ketë organe ligjzbatuese, por nuk pati dashamirësin e familjarve, nuk zidet në të qështje. Kemi sot numëri 20 të mundohemi të ndalojmë këtë shifrë, se shifrë frikshëm, ndërmjet dy fiseve apo tre fise, që mos na zmadhohet. Okej, avokat, vetëm një moment të lutem, Aida, vetëm një sekondë, avokat, se dua të shoh një video, regjia do më ndihmoj pak me një video se dua ta komentoj me Aidën, ku një automjet në ecje sipër ka filmuar veç personave dhe trupave të pajet, po ashtu edhe një person. Aida, të lutem, më komento sepse është videoja më virale e momentit që flitet për këtë ngjarje. Në fakt, do doja ta kujtoja atë momentin kur kjo video ja mbriti në telefonin tim dhe është shumë e rëndë, pavarësisht se këtu është mbuluar, janë të katërta viktimat tashmë fatkeqësisht të shtrira për tokë, edhe dy trupat e pajet tashmë të Hamza Licit dhe Arlin Bushatit janë nxjerrë nga automjeti,
Ajo që nuk dihet është nëse kanë dalë nga presioni i makinës, nga shpejtësia e makinës, apo kanë tentuar vetë për të dalë jashtë, apo i kanë nxjerrë dikush, dhe janë edhe dy trupat, njëra e pajet që është Flutura Basha, e cila ka ndruar jetë qytetin e ngjarjes, dhe trupi i aksidentuar i viktimës së djeshme, i bashkëshortit të Flutura Bashës, dhe ajo që është e paqartë në këtë video është një person i tretë që qëndron në këmbë dhe që ka një ngjashmëri të madhe me Ibrahim Licin dhe përgjatë gjithë këtyre ditëve është diskutuar në media, në rrjetet sociale nëse është ky Ibrahim Lici apo jo. Tani askush nuk e thot dot me siguri është ky personi apo jo, sepse personat e ngjashëm ka plot kudo. Megjithatë, policia e shtetit, grupi hetimor, prokuroria e Shkodrës kanë dyshime të arsyeshme se ato ditë në Shkodrë ka qenë edhe Ibrahim Lici. Dhe ajo që nuk parin dot të ndaj ende grupi hetimor është, a ka qenë në automjet? E pra, ka qenë në automjet me ta apo jo? Apo ka qenë ose në zonë për rreth, apo në një automjet tjetër pas tyre. Tani në automjet, si dorele, janë gjetur tre armë, ne kemi thënë e sërthën, janë gjetur dhe njolla gjaku të tjera që dyshohet se nuk i përkasin dy viktimave që, të atentatit. Tani janë çuar në polici shkencore, janë dërguar atje, po bëhet eksperimentimi i nevojshëm, po bëhen të gjitha ekspertiza, mjekoligjore dhe do të vërtetohet nëse do të bëhet krahasimi, nëse i përkasin një personi të tretë dhe nëse ky person i tretë është Ibrahim Lici apo dikush tjetër. Çfarë vështirëson dhe nuk po e sqaron dot policia apo grupi hetimor qoftë edhe për të ndihmuar hetimet, është fakti se në orarin kur ka ndodhur ngjarja në zonë nuk ka pasur energji elektrike. Rreth gjysmore përpara energjia elektrike ka munguar në një pjesë të mirë të lagjes së Dobraçit. Tani këtë e përcakton grupi hetimor. Por është hera e dytë në një ngjarje të rëndë, si ajo e Vlorës, vrasja me snajper, ashtu edhe ngjarja e Shkodrës që përdoret kjo metodë pikërisht që të mos kenë mundësi të kenë akses në kamerat e sigurisë grupi hetimor duke shkëputur energjinë elektrike. Tani dhe rastësi nuk ndodh prej kollajit. Shiko, megjithatë duhet besoj fort që grupi hetimor këtë radhë si Dorela nuk duhet të ndaloj vetëm tek mosmarrveshjet që kanë dy fiset apo tre fiset apo banda të tjera me njëra tjetrën, por të hetoj pak edhe më thellë çfarë ka ndodhur atë ditë në lagjen Dobraç. Domethënë çfarë ka ndodhur që në nisje, që pavarësisht se kanë filluar dhe kanë dalë të dhëna të reja që automjeti tip Range Rover Sport. Shem pak makinën. Po. Se ka dalë edhe pamja e automjetit pa djegur. Që është denoncuar si vjedhur në datë 17 prill në lagje nr. 12 në Durrës dhe sot përdoret në një ngjarje kriminale. Në fakt, nuk është ngjarja e parë që bëhet me një automjet të tillë. Çka do të thotë? Ky automjet është marrë në Durrës. Është vjedhur në lagje nr. 12 në Durrës në datë 17 prill pronarët. Pronari i saj, apo pronarja nuk e kam të përcaktuar qartë këtë, ka denoncuar edhe vjedhjen e automjetit. Një vrasje me një mjet të rënd. Nuk është e para, nuk më kujtohet në këtë moment se çfarë ngjarje tjetër e rëndë është bërë po me automjet tip Range Rover, pra autorët kanë përdorur një automjet të tillë, ka patur dhe të tjera, por kjo nuk kupton që krimi nuk është menduar të bëhet sot. Pra ka qenë e ideuar, e organizuar. Ai është vjedhur që në datë 17 prill, po a është që në datë 17 prill, po a është vjedhur për të dërguar direkt në Shkodër, apo këto grupe kriminale janë të lidhur me njëra tjetrën si ata që i vjedhin, ashtu edhe me ata të cilët duan të kryejnë atentate, kjo kanë bërë aksione edhe për automjetet e vjedhura, kanë bërë aksione edhe për armët, por do duan aksione të tjera. Por është e sigurt që kjo makinë që është deklaruar e vjedhur në Durrës është e njëjta që është gjetur e djegur, sepse përkon me numrin e shasisë. Numrin e shasisë. Okej, se këtë do pyesja. Autorët ditën e ngjarjes kanë tentuar që ta të hedhin acid në mënyrë që të fshihet, të dëmtohet shasia e automjetit, por nuk është arritur të bëhet një gjë e tillë, pasi flakët kanë. Pra është zyrtare që është i njëjti automjet. Mbi acidin dhe është zyrtarisht i njëjti automjet që është përdorur në ngjarjen e rënd. Ajo që doja të thoja, ta përfundoj si Dorela, policia dhe prokuroria mos të mbeten vetëm në marrëdhëniet apo atë se çfarë ka ndodhur në mes të dy fisëve.
por dhe se kush i ka ndihmuar tjetër këta persona për të kryer këtë ngjarje të rëndë kriminale. Pavarësisht se u tha se automjeti doli nga, dyshohet të ketë dalë nga banesa e Asmer Bilalit, një tjetër fis gjithashtu në konflikt të hapur me fisin Lici për shkak se dyshohet që babajnë e Asmer Bilalit ta ketë vrarë, të jetë vrarë nga antarë të fisit të Lici, kështu që është një konflikt i vjetër i hapur po ashtu, por dhe nga personat të tjerë si që a është rastësi që dritat atë ditë në zonë ishin të fikura? Pra 30 minuta për para për sigur energi elektrike. A është rastësi që ka informacione se ka patur një devijim të automjetëve për të drejtuar pikërisht në atë rrugë dhe në atë zonë? Besoj grupi hetimor i ka të gjitha këto dhëna dhe ka edhe pamjet, ka kqyr dhe pamjet e sigurisë dhe ka gjetur edhe të dhëna të reja. Zotin Hajder Mataj, qëndroni në të njëjtën linjë të vijës logjike, pra nuk mund të ketë rastësi në një ngjarje të përgatitur dhe me një automjet të vjedhur që prej 17 prillit? Jo, rastësi nuk është se në fund fundit grupet kriminale përgatitin për kryer një kriminal. Kjo është logjika e grupeve kriminale. Edhe normalisht që në rastet të tilla dhe në ngjarje të tilla do thotë normalisht që merren shumë masa nga autorët që do kryejnë krimin. Duke filluar nga automjeti, nuk e përjashtoj edhe mundësinë ndërhyrjes në rrjetin elektrik po të këtyre grupeve ose të njerëzve të tyre, por në fund fundit janë brenda asaj puzzle-s se s'po zgjidhur akoma do të thotë. Gjitha opsionet janë në tavolinën e grupit të hetimor do thosha unë dhe patjetër që jam një mendim me zonjushën gazetare që përveç ato çfarë bën policia në kuptimin se unë gjithmonë i referona pjesës pra ndaluse, jo pjesës pas atentatit, se pjesa pas atentatit është procedur e policisë, në momentet e para. Prokuroria dhëtë të gërmoj shumë, minimumi që nga vitit 2018, sepse edhe në gjarja që ka ndodhë nuk është gjarja shkputur, është gjarja lidhur, nuk mund të vejgishtin është kjo po është aji, se s'kom se si, por logika të qonë që këto njëre janë pasoje e vrasjeve ose kanë lidhe dhe me vrasjet e tjera që kanë do dhe në Shkodër. Dhe në te kontekst, mos harojmë se jeda dhe para një faktu. Gjitha këto vrasje që kanë do dhe rrëth 20 e ca, mos u gabofsha, kena vetëm i gjysë autori të ndaluar, pra kjo është skandaloza, pra do të vritë 20 e pamarësisht për të të ndjerët pashkërëtet që nuk ishin lidhje me ngjarjen, po janë rrëth 20 e sa, që nga 2012 për Shkodër, 20 e sa personat të vdekur dhe s'kemi autor, akoma autor të aman në që të vjetë për adresis me prova dhe me fakte. Dhe kjo është ajo ma oluritësja që pastaj ka të bëjë dhe ma ato që tha avokati që njerëzit nuk besojnë ma të këdrejtësia, as të prokuroria, as të policia. Se realisht s'kanë si besojnë. Edhe në të denancimin që mund këtë bua i bushati, ma përpora thjesht e ka bo, indjeri ka borë një denancim për ta bo, po që ha bo ma denancim? Zëte, Edermata, i bu shumë se sa, të pakëtën në, ju e dini shumë mirë gjithashtu, të pakëtën në zonën e Veriut dhe në qytetin e Shkodrës, më shumë se sa besimi tek drejtësia, tek prokuroria, po tek policia, është edhe frika, e vetë personave të tjerë njerë të tretë, palë të tretë, jo e jo, që nuk ndodhë të bëjnë denoncima po të flasim për diçka, sepse ne kemi provuar, të shkojmë të marim, unë për herë të parë, para dy ditë është kam parë shkodranët të qohen edhe të protestojnë kundër një ngjarje kriminale, se më herët nuk ka ndodhur. Nuk qoheshim, sepse kishim frikë se këto grupet të cilat operojnë në Shkodër, do t'ju shkojnë në dyert e tyre, ne kishim frikë të shkonim të drejtonim mikrofonin në Shkodranëve për një ngjarje që ndodhte. Sot si është? Më linë në punën time, ka ndryshuar shumë, kjo ngjarje ka tronditur, pas asaj që ndodhi në vitin 2018, atentatit ndaj Lulëzim Kullës, kjo është e dyta më e rënda e ndodhur në Shkodër për nga përmasat që mori dhe për nga mënyra se si. Po dhe Zotja Hajdermataj, në këtë linjë që ndronë, pak a shumë këtë gjithë thotë që në Shkodër është e vështirë, qëfar u bësot me kalzimin që bërë Zotja Bushati? Po dëgjoja dhe avokatin më parë, sa herë që ndodhë një ngjarje kriminale, si kur marin grupin kundërshtar, pra që janë dhe autorët kryesorë të dyshuar nga ana e policisë dhe prokurorisë, thuhet që nësë kemi qërë, një vëmë kamerat në dispozicion dhe realisht nuk besoj se do qohen ata të marin armët dhe dalin të vrasin, nuk të e mrasin që bën me pages.
Kjo është pak po e sigurt, përsa ko videt makina nuk e kanë gjë të gjejnë edhe një apo dy vrasës me pagesë dhe të kryejnë atentatin. Dhe kjo e vështirëson pastaj, këtu duhet të dalë, kjo vështirëson që të gjejnë dhe autorët. Ndoshta ajo që duhet thënë është të gjejnë porositësit, se autorët pak më e vështirë, se gjejnë rrugët dhe përtikur, po duhet gjetur porositësit e këtyre ngjarjeve të rënda kriminale. Po në momentin kur kemi në automjet persona që janë të njohur për drejtësinë shqiptare, dhe kanë arritur të hyjnë. Jo, ideja është sa e thjesht ishte për personat që kishin organizuar goditjen të nxirrnin në prit ose të kishin atje dhe ta realizonin me sukses atë që kishin organizuar. Dhe sa e vështirë është pastaj për institucione që ta arrestojnë persona që dhe ta zbardhin, po dhe ta arrestojnë persona që janë kërkim. Pra sa e mirë menduar është, për shembull, krimi gjithmonë Sidorela i ka gjetur përpara dhe jo vetëm i ka gjetur, ka zbardhur përpara ato se çfarë i ka ndodhur, pra kur është sulmuar, nga kush është sulmuar dhe është hakmar. Dhe ka gjetur përpara ka një skenar të gatshëm. Tani zoti Ajdermataj, fakti që ai da thot me të drejtë 30 minuta më parë nuk kishte energji elektrike në gjithë atë zonë është bërë për të minimizuar shanset e kamerave të sigurisë që të kapin gjithë ngjarjen dhe pamjen, se sot që flasim ne nuk e kemi një pamje vizuale të një automjeti që godet dhe nuk ka pra se s'ka pasur energji elektrike në atë zonë dhe duket që është e mirë menduar. Tani unë mendoj që kjo është një arsye fort që ta besojmë që është pjesë e planit për të kryer vrasjen, por fakti që ne nuk kemi parë deri tani ndonjë kamerë ose nuk thotë për ndonjë kamerë, nuk do të thotë se nuk ka kamera, që kanë filmuar dhe automjetin e mund të kenë filmuar dhe persona, sepse në fundit... Pa tjetër se ka dhe kamera që mbajnë, no? Por... Hetimi është hetim dhe ne nuk është që kemi akses të hetimi që të themi që deri tani jemi kështu ashtu ashtu. Por, të gjitha versionet e mundshme do të thash, se kemi dhe rastet tjera kur kemi pas dyshime që në vrasje që jo shput energjia elektrike. Ajo është afërmendjes në taktikën e këtyre kriminale që mund të përdore dhe një opcion që kamrat, sepse fakti që sot ka shumë kamrat në rrugë dhe në ambjente private dhe shtetërore, kriminalet nuk i minimizohet, do të thotë, vetëm një mënyrë që të heqin energjinë, se në fundit, në përgjithësi, ato kamra private nuk është që mund të kenë shumë edhe serverat më dhaj që ta mojnë ose të kenë edhe këshu bateria, më thash, pra, me heqin energjisë, ata ulin faktin që mund të jenë kap nga një kamerë ose nga një tjetra. Kjo është afërmendjes, pra, nuk mund thush që ose së mund të apreja shtosh mungesën energjisë që s'ka të bëj me organizimin e këti akti kriminal. Por, nga ana tjetër, në të gjitha rastet, që kemi parë vrasit e tila, është do me thonë një fakt që mendoj që vrasit vërtet mund t'jen me pagesë për arsye se qëllimi tyre kriminal nuk merë asë gjo për asysh, do të thotë. Nuk merë pasojat e tjera në rastin që të dy bashkëshortëve që kanë humbë jetën. Pra, fundit ata du të realizojnë qëllimin e tyre, se godasin njëri tjetër, ose mund të kapin plumat dike tjetër, në anën tjetër të rrugës, ata nuk do në tja din. Edhe personat pa faqën, që janë të ishtë rastësora tje. Kur lexonin dosjen, më fal. Këtyre vrasjeve është ata në fundit duhet realizojnë qëllimin e tyre kriminal dhe të kryejnë aktin dhe nuk u intereson nëse ka pasojë apo. Okej, shumë e drejtë kjo që thot zoti Ajdermataj, sepse për shembull po të rikthehemi dhe të rikujtojmë edhe një herë një nga dosjet, mos gaboj duke qenë metamorfoza e parë, një eksponent i njohur i botës krimit, Vis Martinaj, mos gaboj, e toleroi vetëm për faktin se në automjet kishte edhe kaloi bashkë me vajzën e vogël, pra e mori parasysh, ndërsa në momentin që ata janë me pagesë, nuk marrin parasysh realisht asgjë. Okay. Nuk është e para, por janë disa ngjarje të ndodhura të cilat pasojat nuk janë marrë as pak parasysh. Dua ta falenderoj zotin Ajdermataj, faleminderit shumë. Falënderit dhe ju. Për komentin. Vetëm një fjali do t'i marë zotit Vishaj, ju realisht thatë më herët dhe më
bëri përshtypje shumë deklarata juaj kur thati janë 20 të vrarë dhe nuk kemi persona që vendosen përpara drejtësisë. Mendoni që ky rast do kaloj si ato të kaluarat, pra pa u gjetur personi përgjegjës, apo nuk ka vullnet dhe dëshirë nga asnjëra palë, qofshin ata familjarë të viktimave, qofshin drejtësia për ta zbardhur? Atëre, unë po flasë si avokat, po dhe si qytetar. Si avokat e shikoj një vepër penale në rrethana cilësuese i themi ne, që parashikohet nga neni 79-D, ku kemi mbi dy viktima, ku masë dënimi dihet që është vetëm burgimi i përjetshëm. Për autorët, së dyti, që të jeni edhe ju të qartësuar bashkë me mediat, një krim i organizuar që ka filluar për këtë fakt të përgatitet 6 muaj përpara, që në prill. Ne jemi 6 muaj të vonuar, sidomos në krime kundër jetës apo personit, që do të thotë që në prill që është vjedhur makina, momenti që iqen dritat e një qyteti, është pjesë e krimit të organizuar, dhe shënjestrat pasëndaj janë pjesë e krimit të organizuar. Kjo është ajo që ne po themi me të madhe. Nuk na shqetëson një rast, po këtu na shqetëson ai kamarier i ri me malie që sa ishte futur në punë. Po pra, po. Të pafajshmi të pothuaj, ata që rastësisht qëllojnë në momentin e gabuar, në kohën e gabuar. Që nuk është thjesht vrasje me pagesë, që qëllon në objektivin e vet. Terrorist. Këtu bëhet fjalë për të pafajshmit. Pa. Dhe e dyta, kur them ulurice, them që nuk ka dashamirësi nga familjarët e viktimave apo autorit që ta mbylli këtë sag. Ta mbylli, sa do ka bajtur numri 19, 20 apo 21. Kur eshtja mbretëron në familjat e viktimës, krimi nuk ka për të zbardhur. E qartë. Gjoni këtë, në qovë se viktimat dhe familjarët e tyre bëhen bashkë me viktimat dhe nuk bëhen pjesë e ndihmës për t'i dhënë organeve të specializuar, edhe kjo çështje do të përfundojë si 18 apo 20, apo do jetë, urojmë që mos jetë e re. Mos jetë e re. Okej, mirë avokat. Të gjitha pjesët, se, jo, përfundohet, të gjitha pjesët. Duhet të lidhen nga i grupet i morë. Po pra, po, duhet të bashkëpunojnë të gjithë, si që tatë ju në krye të herës. Bashko, si dhe 20 dosjet duhet të vijë në rrimë, sepse dikur është pezulluar, është deleguar një dosje që ka viktima brënda. Në kuptoj, mirë avokat, të falenderoj shumë për lidhjen direkte dhe të përshëndesë.